Përndetje mishte e tjernës, ditë nësër më të ndarim për një tjetër histori, të një tjetër një gjarje ndodhër para disa viteve, do të klasim për historinë e Hasie Ahmeti, një vajzë zhdukur para disa vite, shpikurish në vitin 1961 nga New York, kushtetet e të bashkuarat të Amerikës. Një histori e veshme mister, një gjarje cila ende sot e kësaj dite nuk arritur të zbulohet dhe të mësohet fati i vajzës së re nga Gjirokastra, e cila në vitin 1923 vendosi të emigroj drejt shtetit italian dhe pikërisht u zhvendos në Palermo. Atje ajo u regjistrua në një kolegj murgeshash, emrin Pjerina Hasani. Ndo u spikati për dhuntin e saj që kishte mësuar shumë mirë gjuhën italiane dhe për këtë u bën një shkrim enkas për dy studente shqiptare të cilat flisnin në mënyrë të shkëlqyer gjuhën italiane. Dhe një nga ato ishte pikërisht Hasie Ahmeti, ajo këtë gazetë ja dërgoj familjes e saj në Gjirokastër dhe nëna e saj e mbante me shumë dashuri dhe krenari këtë arritje të vajzës e saj Hasie. Por në vitin 1000 ajo gjatë kësaj kohe mbante kontakte të rregullta me familjen dhe në vitin 1953 viteve 1953-1954 ajo zhvendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht në New York, për zhvilluar më tej studimet e saj. Dhe sa kaq kontaktet me familjen i kam pasur të rregullta, ku komunikimi kryesor ishte nëpërmjet letrave, por ishte disi kufizuar sepse flasim për një periudhë e cila ishte ende nën kohën e komunizmit. Në vitin 1961 ajo njihet me një shtetas grek që punonte në anije tregtare dhe krijon një lidhje. Dhe pikërisht në vitin 1961 ajo i kërkon familjes në Shqipëri që të dërgojnë një certifikat për të celebruar kështu martesën mes tyre. Po ky ishte kontakti i fundit që Hasia ka pasur me familjen e saj në Gjirokastër, pra në Shqipëri, pasi që prej atij kontakti që prej kërkesës për të marrë një certifikat, nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Hasies në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht kur ajo ishte zhvendosur në New York. Ne kemi arritur që teksa ishim në DNI si staff mbi historinë e Hasie Ahmetit, dëgjuam një histori të ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bëhet pikërisht fjalë në vitin 1971, po këtë herë jo në New York, por në Florida. Prandaj, unë do të sjell edhe historinë e dytë që bëhet fjalë pikërisht për një për vrasjen e një gruaje e cila ka mbetur mister në dosjet e policisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht bëhet fjalë për ajo nuk është arritur të identifikohet, por rasti në Amerikë njihet me emrin Miss Lake Penofsky. Nuk di nëse jam duke shqiptuar korrekt, është një nga misterit më të pasgjidhura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të shekullit 20, i cili filloi më 19 shkurt të vitin 1971, pikërisht kur dy persona duke kaluar mbi urën e Lake Penofsky në Summer County në Florida, zbuluan trupin e një gruaje në ujë. Trupi i saj ishte veshur plotësisht dhe rreth qafës kishte të vendosur një rrip, gjë që tregonte se ajo ishte mbytur për vdekje. Ajo ishte e vogël në trup dhe rreth moshës 17-24 vjeç dhe kishte flokë të errët, ndërkohë që në trupin e saj u gjetën bijuteri dhe policia menjëherë sugjeroi se vjedhja nuk ka qenë motivi i vdekjes së saj. Rasti u rihap sërish pikërisht në vitin 1980 nga sherif Jamie Adam, i cili mori një urdhër gjykate për të zhvarosur trupin 15 vjet pas vdekjes. Ata arritin që të kryonin identikitin, pra të bëni një rindërtimin e fytyrës, bazuar në përmasat e Kafkës. Heturësit asa kohë shpresonin se ndonjë familjar, mikë fëmijërie apo mishë mund të njiste në përmjet shpërndajes që ata, në përmjet të instruktimin që ata i bën ndërtimit të fytyrës, ose që njëtë ndryshe identikitit, por kjo fatkeqësisht nuk dha asnjë rezultat. Megjithatë, zhvarrosja e trupit zbuloi prova të reja, pasi duke përfshirë disa karakteristika unike në dhëmbët e saj që i përkisnin njerëzve nga Lavrioni, pra pikërisht një port peshkimi në shtetin grek. Detektivët spekuluan nëse vrasësi mund të ishte antar i komunitetit grek në Clearwater, në Tarpon Springs ose në Newport Richie, por kjo pistë nuk çoi në asnjë rezultat. Siç e thash pak më parë, rasti i Miss Lake, pra i rasti kësaj vajze, mbetet ende një misteri pas zgjidhur me identitetin dhe motivin e vdekjes së saj ende të panjohura. Pra, duke marrë parasysh këto prova dhe fakte, është mundur
të kemi disa ngjashmëri midis dy rasteve. Pas shumë kërkimesh dhe analizash të detajuara që kemi bërë rreth rastit të Hasie Ahmetit dhe viktimës e cila u qet në Florida rreth viteve 1971, vendosëm që të marrim një tjetër hap të rëndësishëm dhe prandaj ne kontaktuam me departamentin e policisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Florida, ku dërguan një kërkesë zyrtare nëpërmjet dokumentacioni dhe përshkrimeve që ne kishim, u paraqitën të gjitha provat dhe detajet që mund të lidhnin të dyja rastet. Mund të themi që përgjigja nga sherifja e departamentit të policisë në Florida, detektivja Pam Warren, erdhi në një kohë rekord duke konfirmuar gjithashtu gatishmërinë për bashkëpunuar plotësisht në hetimin e këtij ngjarje misterioze. Ne shpresojmë që të arrijmë në një konkluzion me gjithë provat që mund kemi në bashkëpunim me autoritetet amerikane në mënyrë që ne të arrijmë në identifikimin dhe në zbulimin e këtij misteri i cili daton që prej vitit 1961, teksa kanë kaluar kaq vite, nuk kanë mbërritur asnjë informacion për Hasien Ahmeti, ndërkohë që nga ana tjetër ende nuk ka asnjë zhvillim ose asnjë pistë hetimi se kush mund të jetë viktima e gjetur në Tampa të Floridas, e cila ishte mbytur për vdekje me anë të një ripi. Ne do të takojmë sërish të javës tjetër me të tjera histori, me të tjera personazhe, me të tjera mistere të pasqyrura. Qëndroni me ne, mos harroni të na ndiqni në faqen tonë të Instagramit Eterna Media, mos harroni gjithashtu edhe në Facebook Eterna News, gjithashtu mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë zyrtar të YouTube-it, ku her pas here ju mbani të përditësuar me lajmet nga showbizi, por jo vetëm, gjithashtu edhe lajmet të kronikës së zeza apo dhe historia apo dokumentare që kanë lidhje me skenën e krimit në Shqipëri dhe jo vetëm. Faleminderit që ndoqni, do të shikojmë sërish javën tjetër.